këtyre grandëve konkurruese dhe kësaj qasje të re në tërsi, sektori po jep shenja inkurajuese të orientimit gjithmonë më shumë nga eksporti. Dhe faktikisht, në vitin që lam pas, lista e vendeve drejt cilave eksportohen produktet tona u zgjerua në 20. Sigurisht ka edhe më mirë, ka edhe shumë më mirë, por shenjat janë mjaft inkurajuese. Agjencia për zhvillim bujqësor dhe rural gjatë vitit 2015 do të lëvërojë 17 milion dollar subvencione në mbështetje fermerëve dhe zhvillimit rural. Gjatë këtij viti fermerët do të përfitojnë nga heqja e një numri taksash që ne bëm me paketën e re fiskale dhe për shembull agropropunuesve do të njihet 20% e TVSH-së zbritshme për furnizime nga fermerët, nga 6% që ishte më parë. Pra, për çdo furnizim nga fermerët të verifikueshëm përmes kuponit, do të kthehet 20% e TVSH-së. Për gjitha lëndët e para, për grurin, materialin biologjik, miellin, ushqimin për kafshët, kafshët për mbrashtim, ne eliminuam tërësisht detyrimet doganore që ishin një pengesë serioze në të drejtim dhe edhe kjo u bë fal komunikimit intensiv me pjesën e fermerëve të interesuar në këtë aspekt. Po ashtu nga TVSH-ja përjashtohen për import mjetet, makineritë ushqimore dhe kafshët e gjalla dhe këto masa përveç rritjes së vëmendjes ekonomike dhe konkurrencës që është në fund fare krye fjala e përpjekjes son, pra të stimulojmë konkurencën në fshat, pra ta shohim dhe ta mbështesim bujqësinë, blegtorinë dhe vëmendarinë ekonomike në fshat si një vëmendari të bazuar jo tek lëmosha, por tek nevoja për konkurrencë, presim që të vi edhe përfitimi për gjithë qytetarët me ulljen e disa çmimeve për disa produkte bazë ushqimore. Jemi duke përgatitur dhe një reform të gjithë sistemit të sotëm, sepse ne besojmë që mundësit e financimit janë shumë më të mëdha në perspektivën e afërt se sa mundësit për t'i thithur financimin. Dhe kemi shumë merak që mund vim në i pik ku kapaciteti ynë për të financuar mund tjetë më i masë se kapaciteti për t'i thithur të financime. Dhe nuk e kam këtu fjallën për 30 për 20 milion, por e kam fjallën për pjesën tjetër të financimin mundshme që vinë nga projektet dhe programet e Bashkimit Evropian, të cilat, kush është ndeshur me to, janë të mundshme, por edhe janë dhe të vështira për të plotësuar të gjitha kushtet. Dhe janë të vështira në radhë parë, sepse ne na mungon dia, si në këtë sektor po flasim, jo dia 2-3 eksperte, po dia tek fermerët, dia tek të gjithë ju, lidur me si bëhet një aplikim dhe si merret një financim nga programet e Bashkimit Evropian. Po ju këtë nuk mund ta bëni dot vetë. Për këtë duhet të ndihmoj shteti. Dhe për këtë arsye ne besojmë që drejtoritë aktuale të bujqësisë në gjithë territorin duhet të kthehen në pika të shpërndarjes së kësaj dije. Duhet të kthehen në asistencë në zyra, asistencë teknike të fermerëve për t'i ndihmuar të njihen me modalitetet dhe çdo programi dhe për t'i ndihmuar që të plotësojnë ashtu si duhet aplikimet dhe për ndjekur procesin e aplikimit. Kemi mundësi që t'i rrisim jashtëzakonisht shumë financimet në rast se do jemi të gatshëm që të thithim fondet e projekteve të Bashkimit Evropian.